Në ditën e 24 të protestës, banorët e Astirit kanë bllokuar për më shumë se 6 orë rrugën në zonën e Unazës së Re. Më herët ata u përplasën me policinë, pasi punonjësit e bashkisë të Tiranës, edhe ditën e sotme kanë hequr shtyllat e ndriçimit. Ata janë shprehur se nuk do të tërhiqen nga protestat dhe se shtëpi do t'i mbrojnë deri në fund. Zotri, i keni kontrolluar për lejen ndërtimi ato punonjësit që vinë këtu? Jo, jo, edhe është e ligjshme. Dalin ato me lejen ndërtimi, të bindë këto banorë që kanë lejen ndërtimi dhe të ikin. Ku e ka lejen ndërtimi? Jo, mos e ke pasur. Jo, mos e ke pasur. Atë di, ai ishte ti që ishe. Ai ishte ti u vegetar. Do t'rregoj lejen e ndërtimit. Ku e ka lejen e ndërtimit? Pak të sot, jo. Oja, dirama. Erion Velia, pse i bje klishtet tu këtu, pse s'del para nesh të flasim e ne? Ja pra ky shteti, unë falin gjithë për shprejnë e tërë që a jeni gjithë tu se unë njëri pa shkollë, jam këshu në arritën. Në bështetit të banorve ka qenë edhe nën kryetari Partisë Demokratike, Edi Paloka, i cili u shprej se kriminele ordiner me makina me gjama për kërcënojnë banorve të largojnë nga shtëpit. Qëfar ndodhë ditën me policinë, është histori tjetër me ato që ndodhë natën. Natën vinë kriminel ordiner, që si që duket kanë marë premtimet për ndërtuar palatet kur të largohen të banorë, vinë dhe kërcënojnë banorët. Ma thamë para 5 minuta është banorët. Vinë natën me gjamat zi, me makina maskuara dhe ju bëjmë presion banorë, kriminel ordiner. Ndërsa deputeti Klevis Balliu ka hedhur poshtë të gjitha deklaratat e kryebashkiakut Veliaj, se banorët e Unazës së Re kanë pranuar shëmbjen e shtëpive. Balliu vuri në duke se ato shtëpi ndodhen në zonën e Laprakës. Këto akte të paprecedenta, të turpshme, këto mashtrime, të emblemës të mashtrimit në Shqipëri që është Erion Veliaj, janë të patolerueshme. Ndaj edhe një herë dua t'ju bëj me dije se fotografia e nxjerrë nga Bashkia e Tiranës bën fjalë për një godinë e cila ndodhet në Laprak dhe jo në zonën mbrapa AMC, si shtonë dhe banorët, jo në zonën e Astirit. Në këtë zonë nuk është shkatruar asnjë shtëpi dhe asnjë shtëpi nuk do të shkatrohet.